Ai u ringjall. Me të vërtetë u ringjall. Të dashur dëgjues, ju ftojmë që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e hëna gjatë tetëditëshit të Pashkëve. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Aleluja. Himni. N'darkë të qengjit parafolës, të bardhë dhe me rrobë shpëtimi, pasi u shfaq deti i kuq, t'i këndojmë Krishtit kryeprinc. Trupi i tij krejt i shenjtë, në altar të kryqit i flijuar, duke shijuar dhe gjakun, ne në Zotin për të jetuar. Mbrojtur në mbrëmje të Pashkës nga engjëlli i shfarosjes, u çliruam nga zgjedha e faraonit të egër. Tash Pashka jonë është Krishti, edhe qengji që u vra pa faj, që për ne flijoi trupin me pastërti të ndorme. O fli e denjë dhe e çiltër, nga e cila u shemb ferri, Turma e robëruar çlirohet, vlerat e jetës po kthehen. Ngrihet Krishti Zot prej varrit, kthehet fitues nga humnera, tirani në vë ndër pranga dhe hap dyert e parajsës. Përherë t'i rrofsh ndër mendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus, ty të qoftë lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë, Maria Magdalenë dhe Maria tjetër shkuan për të parë varrin, për ta nderuar trupin e varrosur, por nuk e gjejnë Zotin. Aleluja. Psalmi 110, rreshtat 1 deri 5 dhe 7. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu, shtrojë për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga krahrori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Maria Magdalenë dhe Maria tjetër shkuan për të parë varrin, për ta nderuar trupin e varrosur, por nuk e gjejnë Zotin. Aleluja. Antifona e dytë, Ejani e shikoni vendin ku qe vënë Zotëria së vdekuri, Aleluja. Psalmi 114 rreshtat 1 deri 8. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia e Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shenjtërorja e tij, Izraeli zotërimi i tij. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapazi, Malet kërcyen si desh, kodrat porsi qengja delësh. Ç'pate o det që ike? E ti o Jordan që u ktheve prapazi? Ju o male, përse kërcyet si desh, e ju o kodra porsi qengja delesh? Dridhu o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së Hyjit të Jakobit, që shndërron shkëmbin në liqen ujërash, edhe qetën në burim uji të gjallë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ejani e shikoni vendin ku qe vënë Zotëria së vdekuri. Aleluja. Antifona e tretë. Thotë Zoti, mos kini frikë. Shkoni e lajmëroni vëllezërit e mi të shkojnë në Galile, atje do të më shohin. Kënga krahasojmë librin e Zbulesës kapitulli 19 rreshtat 1 deri 7, Dasma e Qengjit. Aleluja, shëlbejmë lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Sepse gjyqet e tija janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdëroni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij. Të gjithë ju që e druani, të vegjël e të mëdhenj. Aleluja. Aleluja, mbretëron Zoti. Hyji ynë i gjithëpushtetshmi, Aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdi Atij, Aleluja. Aleluja, sepse erdhi dasma e Qengjit. Gati është nusja e tij, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës, Amen. Thotë Zoti, mos kini frikë, shkoni e lajmëroni vëllezërit e mi të shkojnë në Galile, atje do të më shohin. Lexim i shkurtër, marrë nga Letra drejtuar Hebrenjve kapitulli 8. Kemi një kryeprift të tillë, i cili rri në të djathtën e fronit të Madhërisë në qiell, si mbarështues i shenjtërores dhe i tendës së vërtetë, të cilën e ngriti Zoti dhe jo njeriu. Meqenëse çdo kryeprift vihet për të kushtuar dhurata dhe fli. Kjo është dita që e bëri Zoti, Aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë, Aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Jezusi u doli grave përpara, i përshëndeti dhe u tha, Paqja me ju. Atëherë gratë u përkulën para këmbëve të tij dhe e adhuruan Zotin. Aleluja. Kënga e Virgjës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Që se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit, shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Jezusi u doli grave përpara, i përshëndeti dhe u tha, Paqja me ju. Atëherë gratë u përkulën para këmbëve të tij dhe e adhuruan Zotin. Aleluja. Lutjet e besimtarëve, Shpirti i Shenjtë i dha jetë njerëzimit të Krishtit, Për këtë arsye Atij, Shëlbuesit të ringjallur, t'i drejtohemi me zemra të gëzuara. O Zot, përtëri dhe jepi jetë çdo gjëje. O Krisht, Shpëtimtar i botës, Mbret i krijesave të reja. Mendimet dhe ndjenjat tona me mirësi drejtoji në mbretërinë tënde, ku ti rri në të djathtën e Atit. O Zot, përtëri dhe jepi jetë çdo gjëje. O Zot, Ti gjithnjë jeton në Kishën Tënde. Atë të fejuarën Tënde, me Shpirtin Shenjt drejtoje në plotësinë e së vërtetës. O Zot, përtëri dhe jepi jetë çdo gjëje. Tregohu i mëshirshëm ndaj të sëmurëve, të lodhurve dhe atyre që po vdesin. Që të gjithë të forcohen dhe të përtrihen me mirësinë Tënde. O Zot, përtëri dhe jepi jetë çdo gjëje. O Krisht, dritë e cila s'ka perëndim, tani në mbrëmje ta drejtojmë lutjen tonë. Dhe të lusim që me dritën e ngjalljes sate t'i ndriçosh të vdekurit tanë. O Zot, përtëri dhe jepi jetë çdo gjëje. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, U bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, Ti gjithmonë e rrit Kishën tënde, duke i dhuruar asaj me anë të pagëzimit fëmijë të rinj. Bëj që besimtarët e tu t'i jenë gjithë jetën besnikë sakramentit që me fe të gjallë e morën. Nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.